Kjo është formula më e thjeshtë për të arritur këtë. Dëshironi që zemra juaj të jetë gjithmonë e rëndë dhe e shëndetshme. Shëndeti i mirë i zemrës është një objektiv parësor që duhet të ketë çdo njeri. A i nuk ka plotësisht një origin gjenetike dhe është në varsi edhe të stilit të jetesës. Rjedimisht njeriu mund të marrë disa masa sa do të vogla për të bërë një ndryshim rënjësor për shëndetin e zemrës të ti. Reziku i së të zemrës pëson një ullje shumë të madhe kur njeriu riu heqdor nga jeta pasive dhe angazhohet në aktivitet fizik për të paktën një orë një avë. Ekspertët thonë se sa ma aktiv të jetë një riu, aqë më shëndet plot është ai. Me gjitha të, si pas studimeve, një orë aktiviteti plot fizik gjatë javës bën një ndryshim të rëndësishëm. Studimet e fundit rekomandojnë djekja në planit 5-10-8 që synon të minimizoj rezicjet e sëmundjeve të zemrës dhe të garantoj një shëndet të mirë dhe afat gjatë të saj. Në këtë video do të keni formullën e jetë gjatësis. 5 racione fruta dhe perime. Ngrënia e 5 racioneve me fruta dhe perime në ditë është e domosdoshme për shëndetin e mirë të zemrës tuaj. Në mëngjes duhet të konsumoni një racion frutash dhe perimesh dhe më pas të konsumoni disa të tjera gjatë vakteve. Bëni një përpjekje të vërtetë dhe qëndrojeni parimit të 5 racioneve fruta dhe perime në ditë. Për zgjedhja e tyre është të rësisht në dorën tuaj. 10 minuta aktivitet fizik këshilojë të kryeni gjdo ditë paktën 10 minuta aktivitet fizik në ditë. Rekomandimet thonë që njeri ju duhet të lëviz minimalisht për 30 minuta në ditë, por 10 minuta mund të bëjnë ndryshimin. Studimet kanë të reguar se një aktivitet fizik për gjazhet, deri në 90 minuta në javë, e ullë rezikun e sëmundjeve të zemrës me 50%. Njësni shkallët, ecni, lëvizni në të mirë të zemrës tuaj. 8 orë gjumë, cilësia e gjumit është shumë e rëndësishme për zemrën. Garantimi i saj mund të jetë proces sfidues për ju, megjithatë është shumë e rëndësishme. Ndonë se nevojat për gjumë të njerëzve janë të ndryshme, synoni të flinit të orë rgjumë të mirë dhe pashqecime. Këto hapa mund të provojnë fillimisht gjatë harkut kohër të dy jave për para se të bënin ndryshime madhore në stilin tuaj të jetesës për të patur një zemër të shëndechme.